Mëngjesi, mirë rikthyer të vendin e koleg Kelit e kam më zënë unë. Koleg Edi. Mëngjes. Për ata që tani po na shohin, kanë humbur diçka apo s'kan humbur Elvisin? Elvisin, po. Nuk mu besua një herë kur fola dhe lyre pastaj kur na ka ardhur këtu. Elvis Bizi? Bixi. Bixi. Pra, dhe ka një histori kjo. Po, po, po. Ka një histori që mund ta sqarojmë që në fillim që të zhdukim gjitha këto rrete pa Elvis, qartësive. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhe për ne, por dhe për publikun shqiptar. Kënaqësi të jem këtu para jush. Bie emri yt tani. Sqaroje një herë mirë pas kaq shumë kohësh. Problemi është sepse në atë kohë kur u bonin për shumë kopertinat e albumeve, Supersonic, Xhakja ose e ka dhe Elrodi Music, se me ato kena punu, kena bashkëpunu, kur i qonin Turqi, atje faktikisht, po, ato probleme, Turku nuk e ka atë problemin e X-i, da kupton edhe, ma bonin me C, da kupton edhe, m'ngeli i këshu, por, kur vazhdu, më mrapa vazhdu në disa duke i bo këtu në Shqipre dhe kopertinat, dhe vazhdu me X, me X, me X, në fillim, ma bonin me C. Pastaj? Por në gjendet civile që ti jemi shumë normal fare ko me X, Bici. Bici. Po. Edhe ne gëzohemi që po njohim Bici në vërtet. Atëre, për ata që ndoshta se shiko, ka shumë artist, kjo kohë ka pa fund artist. Me gjithate, ti mund të rikujtosh vetë karrierën tënde, kur e ke nisur me pak fjallë, dhe më thënë, në mënyrë kronologike, sa vjetë që ishe, pse nga të lindi kjo ide, tjere, tjere. Tani, unë faktikisht në radhë parë jam marrë me futbolin. Ashtu, edhe 14 vjeç, 15 vjeç kena qenë me U15-ën e Tiranës, ke profesionistat. Po duke parë, në atë kohë, flasim në atë kohë, se unë tani jam 22 vjeç, a kupton. Po s'duke shfarë, urime. Edhe duke parë, thash ku po shkoj, a kupton, nuk isha asnjë shpresë, asnjë të ardhme. Mendimi im në atë kohë. Dhe kjo vjen vetë gjenetike, a kupton, është gjenetike, sepse unë edhe gjyshin time kam pas një violinist, kam marru një shkollë me një mësus italian, a kupton, edhe kanë qenë si brezi, klasik i atyre. Bravo, dhe lindi ideja e kisha të mëqefur. Nuk e dinte as babi, as mami, as njëri, dhe unë mbyllë janë dhomë dhe vazhdoja. Dhe një erë kam qenë ke një kompozitor shumë i madhë, ke Alban Fortuna, shkum, diskutum, më pa, ti i vogël ta për të bërë diçka orientale, sepse faktikisht muziken orientale dhe sepse timbri i zërit tim është orientale, dhe arabesk, të atëm. Dhe unë me atë e nisa, por, kanë qenë shumë disa producent që nuk më lenin atë që doja të bëja unë, sepse normalisht ju e kuptoni vetë ka qenë çështë biznesi. Sepse unë doja të bëja atë që doja unë, për shkakun doja edhe të kompozoni. Dhe aty ku ndjeshe më mirë. Edhe vokalisht, edhe normalisht, edhe po, si më thënë, pjesa shpirtërore e një këngëtar. 17 vjeç vazhdum kam bë, 17 vjeç kam bë albumin e parë ke Studio Jazz. Mhm. Besoj të ta mësh më, bravo. Se dhe e dyta ka qenë producent një tani, një djalë. Kështu dhe kam pas në mixer. Kam pas Sokol Marsin. Me atë kam punu për e të parë. Dhe kritik vokalistik, kam pas Elton Dedën. Dhe për shumë më thoshtë që ti do hecë është, a kupton, sepse ke vokal, sepse aji është, ka muzikë rocker dhe ka janë tiva, bravo. Dhe unë kam pas një vokal atë e që vogull dhe ke qenë shumë, kam qenë timbrato. Por, dhe të arsjeltin pak visin e viteve 2000 me këto kolash këngë. Shiko, me thënë drejtën, po të ishte bërë futbolist, se qa ka Cristiano Ronaldo në pamje më shumë, si sa... Po jo, në këto klipe ti, ke qënë qëfarë moshe? Unë kam qënë, ke e shpirti im, kam qënë 20-21 vjeqë. To janë vetëm disa këngë, se në ato vite ke patu një shpërtim në këngë. Shumë, edhe... Albume ndryshme, jam mundu që... 7, po, 7. 7, jam mundu që t'jap, që t'bëj diqka, të tricil, diqka që si shumë jo si të gjithë. Por, në masë pasaj u diskutu në gjithë, përse alë të shira kishte... Kur ke sukses dhe je i pari, ose të pak të në kesë teknikën tënde, dhe ke dhe sukses, absolutisht të imitojnë tjere.
sepse me siguri pas teje, do më thënë, bravo. Un kam dëgjuar shumë këngë të ngjashme dhe me siguri ata kanë ndjekur modelin. Kjo është ideja. Un kam qenë i pari që e kam futur këtë lloj zhanri këtu në Shqipëri, ka pas fare dhe doja të utriqja, doja të utriqja sepse nuk e mendoja edhe vet, nuk kisha qejf që të ta them kështu që ti je realist, a kupton? Është një muzikë e marrë. Disa janë të marra, jo shumë, rrugën disa janë të marra, por duhet të thëgjë, por ka qenë çështje biznesi sepse ai producenti dinte vetë se ta menaxhonte situatën. Orienton ai të mendesh biznesin. Sepse unë nuk doja këtë, po ai thoshte tim mbrato dhe zëri jot duhet për këtë fush. Normalisht kishte çështje biznesi dhe unë nuk se kena pas një kontratë. Kontrata sa varionin për shembull deri në sa vit? Tani, jo 2 vjet. 2 vite, e kanë qenë. 2 vjet, mbas 2 vjetësh bonim e kanë pas edhe me klip. Edhe me të gjitha, i përmbu. Si ndodhe pasaj largimi nga... Largimi. Faktikisht, unë përjetovë diçka, sepse në atë kohë tjeri shumë, edhe ne kena pas, nuk kena pas shumë rrjetë sociale, i gjithë tila, nuk tonë që, për shumë, unë atë që kisha për të thënë, mund të thosha edhe në... Përmjet kanë vend, përmjet koncertëve ndryshme. Që që janë tani. Tani për shumë, ke faqe, TikTok-u, i gjithë tila, edhe mund thusha dhe që do, dhe mund komunikosh me ato që duon, a kuptan. Problemi është që në atë kohë kena pas një telefon këshumë, Nokia 3310, Ericsson, që e tilë, që atë mund, edhe nuk ishin këtë. Dhe kur dilja, kam qenë në vëmëndje, dhe shë atëm në vëmëndje, shumë, kjo ishte ideja, kuptan që kisha problemi. Kjo ishte problemi im, sepse kur dilja për shumë në restorant, me familjen i gjithë tilë, kam qenë si në sy. Pas ta kam pas dhe një përgjësi tjetër, sepse unë kam qenë dhe me një, pa e supoze, pa e kap që për pak, me një dasëm shumë të madhe në Shkodër, dhe aty ishin pëllëthuj se 700 veta të ftuar, sepse ka qenë një kërshqi me një person nga Malizi, gjithë, dhe të gjithë për shumë në sytë ishin të këmu, sepse a i këntaj tjetër nuk i kishtë atë famën që unë kisha. Problemi është që, si puna kësajt kanë qenë shumë gjona tjera, a kupton? Se atërë fama, e vërtet, ishe BBF-ja. BBF dhe intervista pas shumë drama. Ke intervista. Shumë drama. Këto duke kanë qenë mjetet e komunikimit. Da, kjo kështë. Por duke qenë popullor, pra imagino, se kur tishtë në tenor të operas, do të njifë një gjësej 20 vetë. Pa, drejtë. Dërsa, kur je këngëtar popullor, këngëtar i datë... Në zdo kështë që ruar dhe me klip, këtë bëndë që ti të një shumë polaj. Një problem t'il, pra prej famës e ka dhe Keli, kolegu, pa ka për arsye tjera. Lesatë. Dhe pastaj t'i shkove u lërgove. Jo, faktikisht, unë, faktikisht, ta them këshu, ma kanë kërku shumë veta. Edhe në për rrjetet sociale, për shumë që më thojnë pse, edhe personalisht për balë, po nuk e kam të rëgua si e. Pse ndodhi, ka që pikërish vitit 2007, apo jo? Një problemi është sepse unë u rëgova, sepse mund kapi një gjëndje emocionale. Kuptoj. E bronqë. Ngarkes. Shumë e drejt edhe e përjetova keq. Një angth, një stres, një... Depresion të letë pasë? Për një... Urdo? Depresion të letë? Jo, nuk ishte pun depresion, ishte pun frike. Nga se kishe frik në ato kohë? Sepse, tani, ishte diçka që thjesht ishte brënda meje dhe nuk mund t'ja shpreja do të asë një personi tjetër. Dhe për shumë, janë disa momente paniku që zemra, i gjithë t'il, frika, në vetë vetë, a gupton, një frymarje e shpesht në momente të caktume. Ki pas simptomat të angthit dhe stresë. Bravo, kjo ishte gjithë. Dhe në atë ko, ka qenë një doktor, faktikisht, që aji ishte dhe si psikolog, dhe më thamë, oke, këtë problem. Tash, duhet të triqesh, më thamë, unë disa ko, sepse edhe pa gjumësia të pruar, po të sjellë shkaqe që po të vinë këto, po. Po kështu raport me alkoholin, me këto? Jo, asë jërë. Unë edhe cigare, unë nuk dita pi i fare, së kam pi në jërë. Dhe, sepse, vartës i e përjeton, unë e përjetova keqë. Shumë, ka njerës që e menagjojnë, ka njerës që janë të fortë dhe menagjojnë situatën. Unë se menagjova do të, si shë aqë i fortë a menagjoja. Dhe qa përra përshumë, unë lërgova nga Shqipëria, shkova drejtë Gjermanisë. Atje punë të ndryshme, se do majmë familje, në kishin familje për të majtë. Nuk është gjë e keqet punosh, së është një gjë... Aspak. Duhet punoj, e sepse kisha fëmi për të majtë edhe... Kje martuar një mosh pare të re? Ani, a shumë erdi situata dhe 23 vjeqë, e guptonë... 21 është për të keldemi. 21, me qënë sësë është. 21 edhe për të një. Po, po.
Shiko sa mirë keni bërë. Dhe kjo ka qenë gjithë ideja që unë i kam përjetuar këto gjona, por doja të riktheja, kisha qejf të riktheja, por ishte ai problemi që aty më ndodhi dhe aty kur e përjetoja diçka u trisha prapë mbrapsht. Po në fakt më mbeti mendja kur the tek ajo dasma me shumë veta. Po. Çfarë mendon ti se mund të ketë ndodhur? Tani aty brum, ke një përgjegjësi. Po. Dhe përgjegjësia bie mbi ty nëse ti nuk del ashtu siç duhet. Do të thonë, si po të kesh një emision dhe do ta menaxhosh emisionin ti, dhe je ti ajo që shumë që e menaxhon situatën, dhe nëse mund do mbili situata jashtë kontrollit aty. Desha të them nga ana e vokalit, nga ana... Sa këngëtar ishit aty, vetëm ti ishe? Tre. Ishit tre këngëtar? Tre. Kuptohet, ti kishe nga orkestrën kryesore. Zbohet se fare, ishte ato tjerë të ishin thjesht. Po, edhe për koncertet që kam qenë jashtë. Jo, me sa po kuptoj, pate, se më thënë, ti e di shumë mirë se ku do ta nxjerrësh veten tate, pra, sepse ke sigurinë tate, nuk ishte dasma e parë, apo jo, mund të ishte e parë, jo, jo, unë nuk flas vetëm për atë, flas në përgjegjësi. Jo, flas mos ndoshta ke pasur ndonjë reaksion jo të mirë nga pjestarë, nga njerëzit e dasmës, dhe kjo ka shtuar dozën e ankthit? Jo, nuk ka qenë ajo, sepse të gjithë më kanë respektuar, më kanë punuar me shumë kolegë të mirë, por ishte një gjendje sepse edhe tekstet i shkruaja natën, e kupton, dhe normal ishte një përqendrim. Je konsumu shpejt, me fjalë kuptimin e jam shumë është lodhje. Lodhje. Sepse edhe që i vogël shumë kam ulja natën dhe pa gjumësia ishte shumë e tepruar. Tani 2007 ke i largu apo jo? Po. Dhe aty ke kuptuar që shiko, ndoshta punët që ti ke bërë kanë qenë më të mundimshme, po më pak stresuese sesa ti jesh në qendër të artit të një shteti, domethënë siç ke qenë. Kur ka ndodhur që është përmbysur kjo raport, domethënë që ti ke menduar që një sekondë tash, unë jam këngëtar, jam i njohur në vendin tim dhe nuk ka pse të bëj këtë punë në Gjermani kur unë kam akoma çat të jap te muzika. Kur ndodhi? Kur ke kuptuar këtë? Po thuajse 2 vjet. 2 vjet më parë. Po. 2 vjet më parë dhe u mundove besoj të rivendosësh kontaktet, se pa kontakte kjo punë. Po, s'ka dyshim. Sepse Sebepu bo me thonë drejtë një djalet në Gjermani, që e Macedonia. Ore, visim, tha, mu, se po të temë shumë, tha, mu, po, mu. Ore, tha, shumë njërës po të hedhin TikTok-sa dhe në përrejtë sociale. Që e duke bo? A ty të njoha dhe unë, pas ka shumë vites në fakt. Se po rrinë? Reagimi ka qenë me një herë shumë. Po, e unë nuk isha as TikTok, as i gjë, su me shafarë, më thonë, isha thjesht i fokusuar, ke një punë aty dhe nuk farë. Pastaj, vazhdova duke u marë dhe e pash që kisha shumë interes, në falë që unë i përshëndet shumë ata që më kanë vështet, janë njerës që nuk di. Është një brez që neve kemë përjetuar, në brezi im që më kam shumë respekt edhe më kanë dhënë një mbështetje që edhe për atyre mora forcë edhe... Me pak fjalë ti ke synuar këto 2 vite fundet, po synon të rifutesh në trek. Po shpresojmë. Dhe cilët janë ata që po të mbështesin ose të kanë vendosur? Them drejtën, smundja e do të poshtë Stines, sepse Sebebu bo vajza ime vogël, isha, qosha gocë në shkollë, edhe më tha, drejtoresha e shkollës, tha, ore visë në mua, goca këndon, po ka një zhanër tjetër. Edhe për ke shkolla, më tha që mund të na bësh diçka orkestacioni, gjeti, kam koqi, nuk jam aktivit, thash, si mund të shu. Me gjitha të kolegë mas kolegu, shkoj fjalla Kestine dhe e qova gocën Kestine atje, u takum, aty ndodhi dhe kjo bashkëpunimi që bëm bashkë. Kupton, por, unë prap, që sa do që isha Kestine, sa do që isha dhe aty, prap e lam për ta bodi qka dhe nuk shkova, po ishe i stimi atit, që... Që arti bashkëdona, po më ke pasigurit. Jo, tani jo. Tani jo, s'ka më fare. Ka ardhë përfundimisht e kryshin s'ka dyshim fare. Po, po, ka ardhë sepse faktikisht para 2 vjetësh, babai më ndroi jetë edhe normalisht mami ishte vetëm, edhe normalisht që ishte në ca gjëra, të ribashku familja. S'ka, nuk lëviz më dhe nuk tuat lëviz më fare. Jam shumë mirë këtu, është shumë mirë këtu. Të du ty, që pikërisht kënga që e keni nxjerr në trek para 7 ditësh dhe ka patur një pëlqim të madh. Komentet janë, domethënë, se sa shumë u kishe munguar ti dhe lexoja të shkruar poshtë që njerëzit kishin qartë kur të kishin parë pas kaq shumë ditësh. Do ju ftoj të ndjekim një fragment të shkurtër të kësaj kënge dhe rikthehemi shumë shpejt në studio. Ha? Ishte kënga që duhej për të dalloj një
zë më të pjekur, pavarësisht ngjyrimit tënd dhe atë vibrato naturale dhe atë ngritjen lart që ke tënde, domethënë shoh edhe një pjekën portret. Kemi kaluar nga Cristiano Ronaldo ke Bruno Mars. Ja, ja, shumë e drejtë është kjo. Dhe vetë këtë këngë ka punuar. Është shumë mirë. Domethënë shoh ju keni një kombinim shumë të mirë. Tani Cristine, Mestine faktikisht ideatori i çdo gjëje është ai. Unë nuk mund të flas dot asnjë fare fare përveç atit, sepse kompozimi është i atit. Autori teksti është atit. Ideatori i regjis është i atit. Pa dhe të vajzën e ka gjetë. Jo, jo, po, po, zbojt fjallë, as ka të shim fare, zbojt fjallë fare, por edhe kamerën e ka përdorur, ai edhe kameraman është bo, dhe unë nuk i kam folë gjithë slavë. Gjirin profesional. Jo, të them dritën, është, jena mundu dhe është munduar për të nxjerrë diçka, sepse kishte edhe vetë qefe që të më rikthente, për në tishte aji. Por, besoj, kjo nuk do jetë bashkëpunimi i fundit që ju do keni bashkë. Jo, sepse tregu ka gjithmonë nevojë për muzikë. Ke menduar të bësh për shembull ndonjë klip që ke patur në ato vite për ta rikthyer tani? Po. Një këngë që po, shpirti im. Fansat e kanë. Po, shpirti im. Të dashur. Ajo është. Po. Ajo është pasaporta jote. Bravo. Është drejtë, është shumë e drejtë. Ne do të presim kur ta rrisim. As ka dyshim, mund të jemi kënaqur të vik duke ju. Bëhet fjalë fare, kam kënaqësinë më të madhe ti më para jetit të juve. Atëherë, për të gjithë ata që pëlqejnë muzikën e Visit, e Stines dhe kujdo tjetër të këtij zhanri, në këtë rast muzikën tënde, sepse pjesa tjetër e din ku t'ju gjen një klikim larg, pra një dhe pastaj për gëzime familjare, për dasma, për gjëra. Erisi është i gatshëm. Të du ty. Jo ty koleg, por tu ty. Jo që s'mdo më unë e di të pjesë, por kur ma thu kshu herë, domethënë në sy të miqve. Ervin, faleminderit shumë. Ju falenderoj juve pamas. Faleminderit. Sidomos kam kënaqësi të madhe ti para Edit, para jush. Edhe Kelit sepse kanë qenë në shtëpisë tonë. Jo, dëgjoj çfarë thotë, kemi qenë të shtëpisë. Jo, jo, janë të shtëpisë, më vjen shumë keq, sa s'ka dyshim ky. Dhe për shembull flas desha them që Keli dhe Edi janë që ka qenë ulë aty, i kanë qenë në shtëpi, sepse unë shkosha në shtëpi, e thosha, o ma, dil jashtë, se fillon, fillon kutia. Ik, okej, pre. Ishin në shpisë, nuk kam që ti them fare. Faleminderit, shumë dhe shumë të falat dhe ti bësh. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, koleg, faleminderit për këtë pjesë që ndam bashk, është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit edhe unë. Unë do shkoj pas pak tek Florenca ime. Ishte shumë mirë që të qëndroje ti aty dhe Keli, do shta ti ke shkallët. Po ja, sepse, sepse fytyra, do më thënë, kur shof koleg atë Keli, në që është dhe tifosi Juventusit, dhe më sa, aty ma, aty e kemi në problemi në visi. Po jemi Forza Milan e këte, apo jo? O, që kemi mu, që kemi mu, e, Milanis. Milani, Milani, Van Basten, Gullit, fitove ti. Nuk e di me kë jam. Do gatuajmë pas pak role me patate dhe mish të grirë. Tani roleja, nuk e di në do bët pure patatja, apo do prijet në riska për të pledhur, të e di vetëm Florenca. Një gjë është e qartë që në kartë që tani aromat e qepës. E qepës, të më thënë. Është bërë raguja për para, që fantastik. Do gatuem. Ne bashkë do shemi nesër. Gullëm takim nesër. Gullëm takim nesër. Takim nesër 23 janar, numërimi fatit. Qa ka ndodhë? Jo 23 janar, është numërimi fatit. Ok, Ervin, faleminderit. Faleminderit juve. Pas pak.